Kam në këtë lidhje të drejtë për drejtë, do të përcjellim për pak minuta edhe deklaratën e radhës së zotit Berisha me mbështetësit e tij. Protestuesve para bashkisë së Tiranës, të cilët të pamposhtur në protestën e tyre, nuk heqin dorë kurrë pa largimin e kryehajdutit të Tiranës, e njeriu më të shpifur që ka patur ajo ndërtesë ndonjëherë, Erjon Vjellësit apo Lali Vjellësit. Të dashur miq, betejë jonë pa kthim është betejë e historisë, është betejë në të cilën një gjenerat e ngritur në këmbë merë përsipër të përmbys diktaturën e bazuar në krimin, drogën dhe vjedhjen e qytetarëve të vetme në Europë. Të përmbys regjimin e organizatave kriminale shtetërore në qeveri, parlament, narkopolici, narkodrejtësi dhe institucionet tjera. Merë përsi për pra të shpëtoj Shqiprinë dhe të rivendosate në rrugën e zhvillimit, në rrugën e shtetit i gjorë, në rrugën e begatimit. Merë përsi për parazgjithash. Merë përsi për parazgjithash. Pasurit e kësaj toket bekur, t'i shndroj në mirësi, begati, për qytetarët e saj, qytetarët më të vjedhur në Europë dhe ndër më të vjedhurit në botë. Të dashur miq, shifrat me cilat mburret kryehajduti gjitha kohave i kombit shqiptar Edi Rama, e akuzojnë atë më rënd se çdo gjë tjetër, se gjithçka tjetër, e akuzojnë atë se ky hajdut me organizatën e tij kriminale qeveri, rritjen ekonomike të Shqipërisë e ka shndruar në parajs për veten e tij, në parajs për organizatat e tij kriminale, në parajs për oligarkët e tij, në varfëri dhe mjerim për qytetarët shqiptar, në mjerim dhe vetëm mjerim për 700.000 pensionistë shqiptar, e ka shtruar në një mekanizëm në të cilën ato që prodhohen në këtë vend vidhen, vidhen dhe vetëm vidhen. Miqtë e mi, jam këtu për të zotuar para jush se rritja ekonomike e Shqipërisë, se pasuritë e saj prallore do t'i gëzojnë me rroga, pensione, begatim mbar shqiptarët.
Jam këtu për të zotuar se nuk do ketë pension ndër minimumin jetik prej 200 eurosh. Jam këtu për të zotuar se nuk do ketë burë studentash ndër minimumin jetik prej 200 eurosh. Jam këtu për të zotuar se nuk do ketë rrogë minimale ndër 500 euro. Jam këtu për të zotuar se shqiptarët me shpejtësi do të dalin në krye të vendeve të rajonit për rrogat dhe pensionet. Jam këtu për të zotuar, për të pre me grëshën të forta të ligjit, lidhjet e pushtetit me krimin, për të luftuar me zero tolerancë, trafiqet dhe drogën, që po shkatrojnë të vendë. Hap një sytë, miqtë e mi, shifni Tiranën. Kullat e drogës dhe të korrupsionit të katërant kanë rrethuar qytetin, qendrën e qytetit. Pa pyesni pak për çmimet e apartamenteve. Në të shtrejtat, se në Bruxelles, se në Romë, në të shtrejtat, se në Vjenë, se në Ljubljanë, se në Zagreb, e në radhë. Çfarë ndodhë? Mbi 60.000 apartamente të reja janë bosh, nuk me dry. Kjo ndodhë sepse lumejt e parave të drogës blejnë katët dhe kullat që në themelë. Qojnë çmime të stratosferë. Dhe qyretarit i duhet të punoj një shekull për të blejë një apartament, pra faktikisht është i dënuar për jetë të mos blejë dot një shtëpi në kryeqytetin e tij. Po kjo rritje pra është drogë, kjo rritje është kulla, korrupsioni dhe krimi. Kjo rritje është kontejner me euro droge që hynë në Shqipëri dhe që shëzojnë për dhe euro në Europiane. Por që rrisin, qojnë në stratosferë çmimet e ushqimeve bazë për qytetarët. Bëjnë kështu që njerëzit me rroga më të ulta në Europë, me pensionet më mirane në Europë, të përballen dyqanet e tyre me çmime nga 10-250% më të larta se mesatarja e Bashkimit Evropian. Kjo është gjendje e tmerrshme, miq. Kjo është emergjencë. Kjo është klithm për betejë. Thirrje për betejë, kushtrim për betejë. Shqipëria s'ka patur kur një soj të fliqur qeveritarë si këta që janë sot. Hajdut nga mjesin dartë qytetarëve shqiptarë.
çdo ditë që kalon. Është e rëndë për shqiptarët. Është tepër e rëndë për shqiptarët. Është thirrje apel për demokratët dhe opozitarët. Dhëm për dhëm. Ball për ball. Me falangat e narkoshtetit. Me këtë kalpsir që kundër monerë në Europë dhe në botë. Ndaj dhe ftoj të gjithë ata qytetarë që ende janë të dëshpëruar, që ende janë pesimistë, bashkohuni me ne, rrava jonë, ne do fitojmë, fitore.